الحمد لله رب العالمين، فأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، إلى آخر الآيات، صدق الله العظيم. Falënderimet dhe lavdrimet tona i takojnë vetëm se krijuesit e gjithësisë Allahu Gjellëshanuhu. Salatin dhe selamin ja dërgojmë Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Të nderuar xhamat, ashtu siç ishte edhe javën që kaloi rreth namazit së xhumas, vlera e ditës së xhumas dhe mirësitë e ditës së xhumas, në vazhdim do të shohim se dita e xhuma, për vlerën e madhe që ka, normalisht për atë i cili që këtë ditë nuk e përcjell, nuk e falën namazin e xhumas, nuk e ndjek hutben e ditës së xhuma, për këtë do të shohim se hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që janë të shumta, nga ato hadithe neve do të veçojmë. Mirë po, para se të rregojmë diçka nga hadithet e pejgamberit alayhi salatu vesselam, duhet ju përkujtoj me fjalët e Allahu xhaleshanuhu ku thot: "Vedharul bay'." Pra, në ditën e xhuma leshit blerjen. Në ditën e xhuma nisu dhe hec dhe shko në xhami për të falur namazin e xhumas. Për shkak se namazi i xhumas nuk falet vet, përpos se me xhamat edhe në xhami dhe me leje të posaçme. Nga vet fjala vedherul bay', ku Allahu xhaleshanu thot leshit blerjen. Në atë kohë, në atë moment kur falet namazi i xhumas, dhe na tregon dhalikum khairun lakum. Kjo është shumë më e vlefshme falja namazit se sa shitblerja. Kjo është shumë më e vlefshme falja namazit se sa doni aheng që ti e ke atë ditë. Prandaj të ndëruar, bani planet edhe programet e jetës tuaj në këtë jetë. Sidomos besimtari jeton për këtë ditë dhe me këtë ditë. E ka preokupim dhe e mban mend dhe nuk e haron. Nga namazi i xhumas kur gjoket nuk e largon. Me fjalët që thash se bani planifikim të ndëruar, në atë që ki mundësi ti të planifikosh doni aheng, doni darsëm, doni gzim që ki, parashife një ditë tjetër. E në ditën e xhumo kushtoja vetë vetës, kushtoja ditës e xhumo për të cilën neve kemi këtë obligim nga ana Allahu Gjeleshanuhu dhe me porosit e Hazreti Muhammedit alayhi salatu vesselam. Për shkak se shpesher ndodhen i zoti i shpis i cili ka planifiku që ditën e xhumo të bëja aheng, a i dheshta vetë shkon në xhami, po sa të ri i la në shtëpinë e ti, dikush për të pregadit e dikush për të ulozur e kështu me radhë. Pra, ti ndeshta je shkaktar që mendon se vetëm ti që shkove në xhami dhe gjithçka i kryve. Prandaj të ndëruar, të jemi të kujdesshëm, mos marrim qafë dhe të tjerë dhe të veprojmë ashtu siç na don Allahu xhaleshanuhu dhe pejgamberi alayhi salatu vesselam. Me hadith të pejgamberit alayhi salatu vesselam, të cilën hadith anë bi el gjadet dëmëri radiallahu anhu, anë Rasul Allah sallallahu aleyhi ve sellem kal, transmitohet kjo hadith prej pejgamberit aleyhi salatu ve selam, se pejgamberi ka thonë: men tereke thelathe gjumëin të havunen biha,
Një person që i len tre gjumoja të havunën nga vetë pa kujdestia, jo se diçka e rëndësishme shumë tepër dhe ndaloj. Duke mos i dhënë rëndësinë që ka dita gjumo dhe i len tri gjumoja dhe nuk shkon t'i falje, taba Allahu ala kalbi. Allahu Gjeleshanu u thot këti personi ja vullosen zemrë. Ose me fjalë tjera, zemrë e mbulume, zemrë e cila nuk e ndjen kënaqësinë e ditës së gjumë. Prandaj pejgamberi alayhi salatu vesselam në këtë hadith e përmendën në këtë formë. Ai i cili që i lën nga pakujdesia tri gjumoja, nuk jep rëndësi se është namazi i gjumës, thot do vije tjetra gjumë. Dhe këtu për këto tri gjumoja, dietarët islam kanë komentu, tri gjumoja njëna pas tjetrës me i lën, ose gjatë vitit tri gjumoja me i lën. Edhe pse kuptime më i përafërt është se tri gjumoja njëna pas tjetrës me i lën, fillon zemrë tani mos ta ndije kënaqësinë e namazit të gjumës. Dhe tani fillon të duket normale që mos shkosh në ditën e gjumës në xhami, edhe të ndëgjosh mesazhin e gjumës, fjalimin e gjumës, faljen e namazit të gjumës, ti fitosh të mirat të Allahut xhaleshanu që Allahu i ka dhënë në këtë ditë për ata të cilët që i përgjigjen thirrjes së Allahut dhe e falin namazin e gjumës. Në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: Men tereke thelathe gjumuati mutevaliatin, a i cili që i len tri gjumaja njëna pas kjetërës, min gajri udhrin, pa as një arsujetim. Se ka do njëre arsujetim, nuk është në dorën tënde, je person që punon dikundi që nuk mundesh talosh punën. Dhe këto janë çështje që ka arsujetime, ndërsa kur je ti i zoti i punës dhe ti organizon punën dhe përgjegjësia është e jotja dhe nuk jep dikujt përgjegjësi, atëherë këtu është ajo të cilën që na sot e kemi fjalën dhe kemi këta ditë të pejgamberit alayhis salatu vesselam. Mirë po ajo që është me rëndësi të dim, se pejgamberi alayhis salatu vesselam pa asnjë arsyetim, pa asnjë pengesë, tri gjumaja i len njëna pas tjetrës, taba Allahu ala kalbi. Allahu Gjeleshanu hu thot, këti njeriu ja vullosen zemrën e ti. Që do të thote, në zemrën e ti tani ka një ersirë, ka një mbules, nuk depërton ëmbëlsira e fjalës e Allahut në zemrën e ti. Pra ndaj të ndëruar, në javën që kaloi treguam hadithin e pejgamberit alayhis salatu vesselam se xhumaja deri në xhuman tjetër dhe 38 thot Allahu xhaleshanu ja falen gabimet e vogla atij muslimani që e falen namazin e xhumas. Vlera e 5 kohë namazit dhe rëndësia e saj është e veçantë. Se atë muslimani nuk ka arsyetim dhe nuk ka pengjes të thotë do njëherë se su në fali. A do të fali ku do që gjindet dhe si do që tjetë qofte dhe nëse nuk ka mundësi në këndë ullet, nuk ka mundësi ullet në kokë shpine namazin do të falje. Ama unë tani kam problem me shëndetin. Shëndeti është diçka, namazi është ajo e cila që ti lehtëson edhe dhimbjet e shëndetit. Namazi është ajo e cila që ty t'jep freski. Namazi është ajo e cila që ty të mban lidhshmëri me Zotin Xheleshanu, me krijuesin tënd. Dhe këtu nuk ka, domethënë, arsyetim për lënien e namazit. Ndërsa te xhumaja, pejgamberi alayhis salatu vesselam e përmenden tri xhumaja njëra pas tjetrës, nëse i lën dhe nuk i falën, pa asë një arsuetim, pa asë një penges, kur gjo nuk pengoj, po vetëm që u deshtë bëjmë mua bet, u deshtë rrim, ose bashkë në kohën e namazit e gjumës, mërtë një mjësafir, edhe kështu më rakë. Këto të gjitha nuk janë arsuetime. Ata arsuetime djetë ashto që i përmenda dhe sa të tjera që ka, përëndaj muslimani,
duhet të jetë i kujdesshëm për namazin e xhumas. Nëse namazin e xhumas nuk e falën, le ta dihet thotë se zemra ti i vuloset dhe nuk depërton mirësia, rahmeti, ambelsia, dashuria e fjalës së Allahut në zemrën e tij. Dhe kjo pikë e zezë në zemër duhet sa më parë të pastrohet. Ai i cili që me të vërtetë nuk është i kujdesshëm, nuk i jep rëndësi xhumas, le të bëjë tawbe dhe istighfar dhe le të kërkojë falje prej Allahut xheleshanu dhe le të fillon të falje xhumajat dhe të jetë prezant në ditën e xhuma. Na xhuman tjetër mbritëm deri te ajeti i Allahut xheleshanu që thot në Kur'an: "Fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah." Kur përfundon namazi, tani thot, hecni, shpërndahi, kush ku e kini punën në tokë, po të njëjtën kohë, pasi e fale namazin e xhumas, pasi që kemi thënë edhe me hadith të pejgamberit alayhisalatu vesselam e kemi skjeruar dhe kemi shpjeguar se ka në ditën e xhumas një orë, nëse ti i lutesh Allahu xheleshanuhu, Allahu ta pranon lutjen. E tani tu dal prej xhamie, mos u merr me muhabete, mos u merr me thashe theme, po drejt për drejti lidh ju dhe kërko ndihmën Allahu xheleshanuhu. Ja Rabbi, më ndihmo. Ja Rabbi, më udhëzo. Ja Rabbi, çdo dëshirë që kje për hajër dhe për mirësi, kërko prej Allahu xheleshanuhu. Se nga ajeti kuptohet, fa idha qudiyatis salatu. Tani mbaroj namazin, e falem namazin. Shpërndahu e tje ku e kje punën, hes ke puna. Dhe ptegu min fadlillah. Dhe kërkoni nga mirësita Allahu xheleshanuhu, që ato jënë të shumëta. Vadhkurullaha kethiren, dhe përmende Allahun hiç panda, duke thonë la ilaha illallah, duke thonë Allahu akbar, duke që salavat Hazreti Muhammedit alayhisalatu vesselam. Në këtë mënyrë, kjo është e maj mira kur të dalesh prej xhamie, duke shku të puna, përmende Allahun, thuaj la ilaha illallah, vallahu akbar, dhe lutju Allahut dhe kërko nga mirësit e Allahut. Allahu xheleshanuhu, inshallah, çdo lutje ta pranoftë ja Rabbel Alamin. Çdo ati besimtari i cili që në këtë formë, domethënë, shkon me kokë ulet në xhami, del prej xhamie duke ditur se ishte në xhami për t'ju lutur Allahu xheleshanuhu dhe për të kryer ibadetin Allahu xheleshanuhu, dhe tani ai kalon duke ndjet veten se tani je më i lehtë nga gjunahat. Se ishe u fale, dhe ajo që u fale dhe më thonë, inshallah Allahu t'i falen edhe gabimet, kjo ajo është e qëllimi se na edhe e thomi u fala, dhe më thonë u fala, i lash gjunat, pa gjunat, inshallah del. Mirë po të ndëruar, asë njëherë nuk duhet njeriu ta kjetë për okupim, unë e fala namazin edhe tani gjithë shka para vetit. Jo, ti du të di se tani je shumë ma afer rahmetit Allahu xheleshanu se u fale dhe hec me kok ullet, kalosh kone në punën tënde, po gjithmonë duke përmendur Allahun, duke përkujtu Allahun dhe duke kërku dhe duke lypur prej Allahu xheleshanu se Allahu është khairur razikin, khairur razikin, maj miri furnizues është Allahu xheleshanu. Nuk ka kush që mund të ty të ndihmon, nuk ka kush që ty rëzkun mund të ashton, nuk ka kush që shëndetin ty mund të përmison, ashtu siç Allahu xheleshanuhu, që është ai i cili që i ka dhënë shkaqet, i ka dhënë sebetet, ti vetëm i kërkon, po prej Allahut kërko ndihmë, që Allahu të ndihmon dhe Allahu ka mira të udhëzon. Prandaj tri xhumaja qen ka ajo e cila që është me të vërtet shumë tepër e dhimbshme. Ata që i lanë tri xhumaja njëre pas tjetrës, do me thënë, kanë një dënim që zemra tyre vulosër dhe tani mirësia nuk dëpërton në zemrën e ti. Kemi edhe hadithet tjera, pa jo që duhet të përmendi këtu, ku pejgamberi a.s. me një hadith thot, desha të urdhnoj thot, që të falet namazi i xhumas, dhe unë të ri, pas e të shof, ai i cili që pa kur një farë pengese, pa kur një farë arsyetimi, nuk del që ta falje namazin, që kësha gjekur shpinë.
Kjo tregon për vlerën, rëndësinë dhe ajo që njeriu, domethënë, mund edhe të dënohet. Allahu xhaleshanu inshallah neve na i lehtëson të gjitha ato punë të cilat që na pengojnë. E kush janë ata që na pengojnë? Pikë pari, duhet të dim se shejtani është aktiv. Në ditën e gjumaa njeriu don ta pengoje, mos i fitoje këto të mira të Allahut. Në të dy ajetet që i lexuam javën që kaloi, përmendet fjala e Allahu xhaleshanu se është më e mirë për ju, kjo është e punë më e vlefshme për ju, këtu fitoni më shumë se sa që ti mendon se fiton me atë fitimin e përkohshëm të kësaj bote, e kështu me radhë. Këto përfitime, kaq të mëdha, që Allahu xhaleshanu ja ka caktuar besimtarit, a me tekste veçantë, në ditën e gjuma, e cila është dita më e vlefshme për muslimanin, është dita që njerëzit afrohen njëri tjetrin, njëri tjetrit dhe i afrohen Allahu xhaleshanu, rahmetit Allahu xhaleshanu. Dhe kjo ditë të nderuar është dita me të cilën java që kaloi përmendëm shumë gjëra të mira, ajo ditë të cilën që Hazreti Ademi në te ka hyrë në xhenet. Është dita që muslimant të bohen, muslimant pastrohen, muslimant njëni tjetrin ndihmojnë, muslimant në xhami të gjithë bashku Allahut ibadet i bëjnë. Dhe me ajetin kuranor Allahu xhaleshanu thot varkeu ma'ar rakiin, kur jeti bashkë me ata që bëjnë ruqu, kur jeti bashkë me ata që shkojnë në ruqu, kur jeti bashkë me ata që falin namazin dhe je në një takim, në një tubim në shtëpinë Allahu xhaleshanu, duke ndëgjuar me vëmendje hutben e xhumas dhe duke ndjekur hutben e xhumas dhe duke falur namazin e xhumas, këtu janë mirësitë e mëdha që i fiton muslimani në këtë dynja prej anës Allahu xhaleshanu dhe për ahiret inshallah Allahu çdo një besimtar që namazin xhumas ia din vlerën dhe e falën, Allahu është përbleft ya rabbel alamin me xhennet. Prandaj hutbja që mbahet ditën e xhuma, që në fillim të hutbes falenderohet Allahu xhaleshanu, po na jemi prezent me kokë ulët e ndëgjojmë, me vëmendje ndëgjojmë, inshallah dhe na domethën në atë formë Allahu ne falenderojmë. Prandaj të nderuar, në ditën e xhuma pejgamberi alayhis salatu vesselam ka përmendur men mesel hasa faqad laga, ka dikush ulët, mirë po luën me gishtat e ti, qofshin të spijet që i mban në dorë, qof diçka që i ka dhe një gurele lecë për para ti. Pejgamberi alayhis salatu vesselam thotë, ky njeri ka boloj, do me thonë nuk ka se vape, lini të spijet në vend lërin. Koncentrohu dhe ndëgjo, me vëmendje fjallën Allahut për cile. Prandaj të ndëruar, innel insane, kulli ka helua, idha mesehu shërru gjezua, ve idha mesehu lkhajru menua, illa lë musallin, njeri u thot është krijese që diqme. Pse? I luhat që mështë. Idha mesehu lkhajru menua, kuri i për në të mirat Allahut, dhe i qelen dyrët e rahmetit e mirësis e bereqetit e kështu me ra, tani thot ky ndalon, nuk ndihmon, fillon vetë vetën ndryshej ta logaritën, se unë ja mbrina në këtë shkallë, në këtë nivel, menua dhe fillon askujt mos t'i ndihmoje. Vë idha mesa u sharru gjezua, e kure gjendo një keqje pisklon e vajton, që kam ka gjetë mu, askandin se ka gjetë. Illa l-musallin, me përjashtim nga kjo ato që falin namazin. Pse? Namazi është çështje kyçe, e aq më tepër për namazin e xhumas, i cili të mban shpirtërisht gjallë deri javën që vjen. Illa l-musallin, ato që falin namazin normalisht e kuptojnë jetën, edhe kur kanë mirësi, edhe kur kanë gëzim, edhe kur kanë idhrim. Se këto janë procese që kemi ardhur në këtë dynja dhe inshallah të kalojmë me iman për i kësaj dynjaje për të Allahu xhaleshanu. Këto duhet të tregoj për tre dietar në kohën e tabiinve. Koha tabiinve do më thonë me njëherë
pas shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilët kishin lindur në kohën e pejgamberit dhe kishin jetuar me pejgamberin alaihi salatu wasalam. Dhe pasi vdiqën sahabët, ato ishin në numër 140,000 sa që e kishin pa pejgamberin, kishin jetu me pejgamberin, kishin dëgjuar nga pejgamberi, ose që ishin të lindur si fëmijë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në kohën e tabiinëve, pra më njëherë gjenerata e parë pas sahabëve që erdhën dietar të mëdhenj, që ju rrekën mësimit edhe diturisë, e lexuan Kur'anin, e studiuan Kur'anin dhe filluan në praktik të punojnë ashtu siç punuan sahabët, po jo vetëm kaq, filluan të bëjnë dritë, të rrekën një punë shumë të madhe, të ngrumbullojnë edhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të ndjekin porositë e Muhamedit alayhi salatu wasalam. Po thot ishin Shabi edhe Said ibn al-Musayyib dhe një i treti, të tre thot ishin ulët një ditë. Shabi u thot: "Allahumma inni as'aluka an amuta kariban." Dhe këy bënë një lutje si dietari madh prej tabiinëve, prej njerëzve që domethën i kishte mbrirë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po se kishte mbrirë edhe pejgamberin. O Zot, unë duhet sa më shpejt që të vdes. Shumë frikë të vdes, vdekjen ta kje më afër. I than: "Pse tha ti kështu thue?" Qala li kathratil fitan fil hayat, fa inni akhsha ala nafsi al fitna. Tha këto sprova, këto përçarje që janë shtu, tha tash në këtë kohë, kam frikë më mkapin edhe mu. Dhe prandaj tha, ma mirë tha që të vdesa ma shpetha, se të rinë në këto përçarje, ka që të mdha tha, e të mkapje tha dhe mu do një përçarje. I dyti, ju lutë Allahu Gjeleshanu, u ja Rabbi, me e pjetë sa ma gjatë jetoj. Po dhe këti ja bon pyqen, tha, ti pse ka që te për kërkon të jetojsh? Tha kërkoj të jetoj, tha ndeshtë do të mri një ditë, tha, e cila ditë do të mpranohet i badetit Allahu Gjeleshanu, e kam dëshirë të jetoj gjata për t'i boj i badet Allahut. E ndeshtë tha, do të gjej atë ditë që do të mpranohet. Ta shedhe njën edhe qetri, të ndëruar, shpesh her mund lindje dhe pyqja, kjo ditë që jemi sot, që është dita e gjuma, kjo është dita e jote. Ky është kapitali yti. Që është dita ma e vlefshme të Allahu Gjeleshanu. Inshallah me ibadet të pranushëm të Allahu. Mirë po, një gjo kur nuk do të arrojmë. Ate që në Kurani lexojmë, Allahu në kam suhu se në pikës pari i lutëmi Allahut që të na jeftë mira në këtë dynja. Fit dynja, hasene. Vë fil akhiret i hasene dhe të na jeftë mira në akhiret. Jeta në këtë dynja me ibadet të Allahu Gjeleshanu është mirësia maj madhe. Ku kemi këtë hadith? Khairun nas mentale umruhu dhe hasuna ameluhu. Maj mirë njëri kush është Allahu? Ati që Allahu i ka dhonë jetë të jetoje, po duke jetu, duke ba veprat e mira, punë të mira. Ky është maj miri. Dhe shërrun nas, po kush është maj keqi? Aj njëri i cili që jeta i shtohet, ka jetë jeton, mbrinin plecit të moqë, të thyme, dhe qka? Dhe sa e ameluhu, dhe i shtohen punët e këqia. Tani vetëm këtë po të bëjmë një krahasim. Ati që i përmisohen punët, sa do që djetoj e lumi aj, se në këtë dynja i bëhet sesh dhe Allahut. Në këtë dynja falet namazi gjumas. Në këtë dynja e kje këtë tubim, ka që madhështor që është me të vërtet në emër të Allahu Gjeleshanu dhe të komi për hirtë të Kur'anit dhe të komi për të njuhu përësit e Muhammedit alayhi salatu vesselam dhe tani logaritti se je në bafqet e gjennetit. Allahu nasip gjennetin në bëftë. Shërun nas, e aj me keqi, vjen në gjumaj, e thot do vje gjumaj e tjetër, vjen tjetra prapilen edhe haron, dhe pejgamber a.s. jo rasisht e thot, tri gjumaja, njëna pas tjetrës, kush i len, ati i thot,
i vulloset zemra, në fakt i mbulohet zemra, që nuk depërton mirësia, nuk depërton fjala Allahut në zemrën e ti, dhe tani ti atë njeri, rande kje që për ta udhzu, rande kje që për ta përmisu, rande njeri kje që tjetosh me një person i cili që zbaton urnin Allahut dhe i frigët Allahut Gjeleshanu. Pra këto dy njani tha, sa ma shpejt ja rabi, tha merë ma shpirtin. Tjetri tha, ja rabi, me ep të jetoj. Edhe njani dhe tjetri, i kishin qëllimet, shumë të pastra dhe fisnike. Pse? I pari i lutet Allahut thot, këto fitne, këto përçarje, këto shkatrime, këto coptime, këto punë të liga, thot, më mbrin, thot, të mkapin edhe mu, thot, edhe devijoj, thot, edhe unë. A tjetri thot, ja rabi, nam jetë jetoj, që ndeshtë të mbrin një ditë, ku ibadeti jem do të pranohat e ti, do tjetë do një ditë e madhe që unë do t'i bëj ibadet Allahut, dhe me atë ibadeti inshallah dhe t'kaloj për i kësaj dynjaje. E i treti, ju lutë Allahu Gjeleshanu hu dhe tha, Allahu me la akhtaru li nefsi, thakhtër ante ma shite, fa ma ta akhtaru li, hu va hajrun li. Tha unë nuk zgjedh kur gjohë për mu, ja Rabbi. Atë që ti dëshiron, dhe si dëshiron ti për mu, ajo le t'jetë pranim të uni. Pra, i mbështetur në caktimin ka dhënë e Allahu Gjeleshanu. Atë që ka caktu Allahu do të bëhat. Mirë po, e gjithë kjo është e përqeshtjet që vinë jo me dëshirën tënde, po ato jënë caktimet e Allahu Gjeleshanu. Ndërsa, falja e namazit, pjesëmarrja në namazin e gjumas, e lënja e namazit e gjumas, jo rastisht ato kanë shpërblime dhe kanë edhe dënime. Aty ku ka shpërblime dhe dënim, aty ti je ai i cili që e vendosen të marrësh pjesë ose mos marrësh pjesë. Dhe prandaj të nderuar, ta kuptojmë drejt fenë islame. Allahu Gjeleshanu për atë që na urdhron dhe na obligon, na kemi përgjegjësi atë të realizojmë. Nga ajo që na ndalon, gjithashtu kemi përgjegjësi që prej asaj të largohemi, se kështu Allahu Gjeleshanu nga na kërkon. Ndërsa mbështetja në Allahu Gjeleshanu, pasi ti e bën ibadetin, pasi ti e kryen ibadetin dhe mbështetun Allahun dhe kërkon ndihmën e Allahut. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Besimtarët e sinqert le të mbështeten në Allahu Gjeleshanu, le të kërkojnë mirësitë e Allahu Gjeleshanu dhe le ta përkujtojnë Allahun. Pra, ashtu siç e përmendëm ajetin, kur përfundon namazi, fën të shiru fil ardh, dhe të gumin fadlilla, dhe kërkonin nga mirësit e Allahut Gjelle Gjelalu. Po kjo, jo vetëm kaq, dhe të gumin fadlilla, dhe të kuru Allah, kërko nga mirësit e Allahut, kërko bereqet e mirësi, dhe përmende Allahun, mos e harro Allahun. E ata që nuk e harrojnë Allahun, Allahun nuk i harron ato njerës. Se ata të cilët e harrojnë Allahun Gjeleshanu, Allahu i bën që të harrojnë vetë vetën. Këte e kështu Kur'ani na përshkruan. Nesullahe fe ensahum enfusehum. Këto janë një kategori njerëzi që janë të prishur, e harrojnë Allahun, se përkujtojnë Allahun, nuk e përmendin Allahun, Allahu këto njerëz i bën që të harrojnë vetë vetën. Çka do të thotë të harrojnë vetë vetën? Ma keq nuk ka se ta harrosh vetë vetën tënde, ta largosh nga ibadeti Allahut, ta largosh nga punët e mira. Kjo është harrimi vetë vetës. Pra nuk je i mëqyrshëm dhe nuk je i kujdesshëm që vetë vetën tënde ta ndërpresish prej punëve të liga dhe ta nxitish dhe të marrësh fortë nga punët e mira. Dhe kështu kemi me qinda hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, inshallah në javët që do të vinë, do të tregojmë për punët e mira. Se në Kur'an kemi në shumë ajete që përmendet amenu wa amilu salihati. Besojnë dhe veprat mira punojnë. Çka janë këto veprat e mira? Inshallah në javët që do të vinë do të tregojmë. Prandaj sot ajo që ishte më e rëndësishme të ndëruar. Kujdes nëse nuk kje arsyetim, nëse nuk kje penges, mos të të mashtroje. Mashtrusi, mos të të mashtroje kjo dynja, t'i losh gjumojet pa falë.
nëse kje pengis, qoftë smunti, qoftë në rrugë, se feriqe, nuk je falen gjuman. Në ditën e gjuman, kur su në falis gjuman, atëre falen namazin e drekës. Dhe ky namaz i drekës që falet, është i kompletumun, është komplet i pranumun të Allahu Gjeleshanu. Je në rrugë, nuk ka kushte për të falë namazin e gjumas, e falën drekën dhe vazhdon. Je i smun dhe e falish drekën në shpi, se pasi që patë mundësi të shkësh në gjami, dhe kjo të mjafton. Qëllimi që ka është, se nuk guxon neve pa arsujetim, pa as një pengesë, dhe të thomi, mjafton unë dhe e fali drekën e mos unë shkoj në gjami, ose nuk e fali namazin e gjumas. Kjo nuk është arsujetim dhe kjo nuk është e preferushme ose e lejushme. Allahu na bëf prej atyre që këto hadithe dhe këto ajete që i lexuam, inshallah të zonë vend të posaçëm në zemrën e çdo një muslimani. Allahu ja Rabbel Alamin na bëf prej atyre që me Kur'an të jetojmë, me porositë e Muhammedit alayhi salatu vesselam jetën të kalojmë, dhe Allahu na bëf nasib me Hazreti Muhammedin të gjithëve së bashku në xhenet të takojmë ja Rabbel Alamin. Wa akhiru davana alhamdulillahi rabbil alamin.